Vjeshtës dhe lulet s'bën aty. Opa! Kush është? Unë. Ti je? Që kam unë, maj. Ti je për zotin, Për zotin unë, maj. Ha? Foc. Foc? P. Poç. Poç! Ky është kushëriri im, poç. Thret vetëm disi thot poç. Prit. Apo ja. Dale, prit. Po poç, është te ditëlindja e çupës. A je ti aty pra? Po, po te ditëlindja. Sa i shëndosh. Te ditëlindja në tetor ka qenë poç. Në qoftë se është poç, është Ajde, Andrea! Ça lexon poç? Prit. Si mo? O poç, O pra! poç, është disi. Fala nga, Nga Sicilia! Sicilia! Poç është disi. Ja, të ka bërë inicialet. Disi. E humba G, G. Ua, B, kush Po, të ajo që të të difina... Dale, ule Po, pa. ule, ule. Ore, ule. Po, ule, Po, ule. Gjë. O, disi Bleri për zotin. Për zotin duke se disi Bleri. Bleri disi, janë dy kushërinjtë e mi. Vërtet? Për kokëtime. Disi Bleri është. Po, për si e, zotin. pra. The best, ai disi Po, Bleri. poç! Tamam O, si poç zemrat ke e mia. qenë. O disi Bleri! A të vdes o zot. Jo. Ka qenë këtu ka qenë për ditëlindjen e gocës disit. A të vdes. Kush është ai që e ka No, no. Është kë djali Xhajës, ai që më ka ndihmuar shumë për çdo gjë në Itali. Po, ke qenë si Është poç dhe me Bleri, vërtet. Janë dy kushërinjtë e mi që... Rrimaj! Dy kushërinjtë e mi që i dua shumë. O disi! O Kushërinjtë Bleri! Andrea! Ma keni bërë qefin për zotin. Sa Si, trasha. si, si kush, o te? Kusho, kusho! O zotin. Shumë O i disi, plot, ky. faleminderit Bleri, ju du shumë, sinqerisht. Ke qenë me vërtet si poç, o Shumë Andrea. faleminderit. Wow! Ke qenë si poç, prandaj trasin Më o kanë poç. ardhë, më erdhën dhe te ferma mër plak. A, zoti ma. A, të vde. O, disi, Bleri, i dua fort, faleminderit për zotin. E di që nuk më harroni, e di shumë bukur. Dhe bëja. Të dhe. Disi Bleri. Bravo. Po, Faleminderit. Dhe fola nga si Sicilia. Faleminderit shumë. Ua, sa- Sicilia, e! Sicilia nona vetë, jo. Shikoje, më shikoje, i shëndot, pa Amo me shumë plot e kona. Shëndosh, u mërë Kam rajt qik na, na, Nuk na është më punët e poç. tepërt apo mirë jam. Nuk as, poç, poç ata më thrasin, ata të Po, jo pra. poç. Dhe veç vetë do ta bën një. Hajde. Bëj një foto, Andre. Daj që këtu. Hajde këtu me zemrat e mia. Io sono cabana, ragazzi. O disi faleminderit Blerit, ju du fort për zotin. Disi ma puth gocën Bleri e diti. Paula, Paulës, Kedit, Zeljanës, Gjithë. Lolës, gjithëve atje. Ba, shumë faleminderit për Bravo! zotin. Faleminderit shumë. Sa bukur ke dalë. Bravo. Hug, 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 hug. Ga, ga, ga. Shumë e bukur. Ah, s'ma se s'ma kish prit. Hajde, hajde, tjetri tashi. S'ma kish prit më mirë. Forca, poç. Shive i qik, o, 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 Forca, poç, thot. o, o. Poç vetëm ata dy legenat në trasë. Këtu ka mbush një vjeç goca e disit. Disi, Disi është kushëriri jo. disi është kushërini im. Okej. Biles madje kam shprehur edhe tek historia ime që ka qenë një ndër kushërinjtë që më është gjendur shumë pranë në Itali me çdo lloj gjëje. Por që më thrasin ata kungu. A? E prure fjalën poç këtu plako, hajde tash ti durohen. Unë tashi do traso poç Po ty. poç. Është pse, ej, është pseudonimi i dy kushërinjve të mi, poç. Poç. Poç pra. E kanë gjetë. Hajde, aty, aty. Aty, aty, ule! A, poç, a, poç. Dë bëj atë. Shumë e bukur. Let's continue. Ua, sa ma bën qefi. Kush e di se do jem gëzuar për me Po. ta fëmijët, të shtëpisë time. Po, Mami, Geta, me Ani. shpirt, sa bukur. Ajde, lartë e më lartë, Që më është bërë mishi kokën, më qafë, Po, shikoj. po, qim. Ua, shumë Janë shumë faleminderit. emocionuese Bravo, këto. Shumë faleminderit, sinqerisht. Bleri, e di se ju du shumë. Ju përshëndesim njerëzit Shumë e fare. Andreas. Ma- Bravo se janë Ma emocione shumë përshëndesni bukura. dhe Kedin, ma përshëndesni Adën, Gjithë- Shahinin. Bravo. O, zot. Ajde tash ja ulim se ka 5 minuta pushim vjen tjetër. Kemi 5 minuta pushim dhe vjen tjetër. Hajde Sicilia, erdhi dhe Sicilia, kush na ka ngel tash? Më erdhën serat. Ta tregoj si këshuja si muhabet, ka qenë viti 2016. Ë, unë isha me Gertën, edhe kishim vendos me jetu shtëpi veç, me qera, e kupton? Se është shtëpia e vogël e gjithë me radhë. Edhe marrim një shtëpi diku aty afër shtëpisë time, No, no, no. Edhe dolën veç. Po. Edhe pastaj ka qenë diku nga data maj, kështu në maj, maj qershor, që bëj muhabet me Disin. Edhe i tham unë ore, kështu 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 i thash unë do bëm baba. Edhe siç e kemi ne kështu me një të haç, toja po bëre Sa vetë. bukur. Lotë, hë? E, e, vetë, i thash unë. Po kështu kështu kam menduar se vallai këtu shumë vështirë e të gjitha Po. me radhe. Edhe thash du të vi andej, ta nis një jetë kështu andej, e mirë. Më thot, a ka punë i them unë? Po, ka, po, mos më thuj hajde pa më gjetë një shtëpi. Edhe ditë e premte 5 gusht 2016 ka qenë. Po, 2016 ditë e premte. Shkoj në Itali, më kish gjetur një shtëpi, se italian kështu i kanë bërë në garazhin e kanë të madhe, kishin bërë me kështu dhoma të ndara. E shkoj unë atje, shumë, shumë e vështirë, se çdo fillim, pastaj në gusht shkoj unë, shtator vjen Gerta, edhe ishte 5-6 muajsh, më duket kështu. Ishte atë kohë duhet bënte morfologjikun. E kupton? Nëntor, dhjetor, janar, po. 5-6 muajsh ishte në atë. Edhe vjen dhe Gerta atje dhe unë punoja nëntor, nëntor e gjysë, shkonte edhe 10, kur s'përkasnim neve. Se ato rreshtat e domates, unë këta mi kam mësuar, punën në fillim të këta ma kam mësuar. Po. Edhe janë 35 metra të gjatë, edhe duhet shkoje vajti, ardhi, duke spërkatur, po janë me hektar, janë 2 hektar për të spërkatur, për shembull. Edhe ky, kur shkoj unë atje, unë, se ta kishin vite atje, kanë vite, kupton. Edhe më thot, na ndihmon për dokumenta, na çon kudo, kudo na ndjek, në ana shëndetësore, në ana e dokumentave, në çdo lloj gjëje. Edhe unë punoja me 25 euro merja nëntor, nëntor, dhjetor, pastaj kur e bënte 30 euro ai më dukesh sikur kisha kap qiellin me dhem që kështu. Pastaj ky merr sera, e punoj merr te ky, herë andej, herë këtej. Kur vinte momenti që dilte se ky ka një grua shumë, shumë të mrekullueshme, e ka siç është vetë. Disi. Disi, Paulën, e ka që s'na ka lënë në asnjë moment vetëm, ekonomikisht, shpirtërisht, fizikisht, Bravo i qoftë. për Zotin. Edhe Bravo. edhe kem na puna unë kështu ditë diele pushim kur na binte, se zakonisht punoja edhe dielave si të bëja një lek. Edhe thret vjen ky më thot, "O, po ç'thot, bëu gati, thoj Gertës bëhet gati se do vim Paulën e dalim." Besha, unë, Paula, Kedi, Kedi është vllai i tij, ti, Zeliana nusja e tij, Ada, shkushuri ime, motra e Blerit, Bleri dhe tërë bashkë. Edhe unë shpesh herë kisha rast që thosha, nuk vi, nuk vi se s'kisha lek dilja. Edhe pse, që ai jam lodh, pa ai më njifte, më njifte shumë mirë, e kupton, më kuptonte shumë mirë. Edhe ora hajde, ora hajde, ora qa ke, hajde. I thashë, o ik, u mërzita një ditë, një herë. I thashë, o ik, mos më thuj. Mos thuj e bo, unë mezi... Po. Nxjerr lekë për këto. Po unë për ça të them hajde, dhe. E nëse pastaj çdo herë që kam pas nevojë për lekë, për gjëra, sepse kur bëhesh me letra që je pa letra, filluam punën në magazin falë këtij, na futi ky edhe shoqja e shoqja këtij. Bravo. Se shoqja këtij punonte në magazin atje, ishte, kishte punë, ishte me post, e kupton, dhe Bravo i qoftë. Bëri të pamundur të na fuste atje. Në punë, na futi në punë, ndryshoi diçka. Ndryshoi për mirë, po për në gjendje ekonomike, po kemi puna e 4-5 muaj që i merrshim lekt në asenjo, në çek. Po kupton, po çeku nuk shkon ta thyesh në bankë, po duhen kartën e identitetit mm. edhe llogari bankare që e fut atje dhe të kenë këta hedh që të bankat, pa, pa. Dhe versamento, thuhet. Po të bëje versamento, të kishe llogarinë bankë, mm -hmm. me pas llogarinë bankë, do të kishe karta identiteti. Që të bëj konvertimin lek, pra. Konvertimin lek. Edhe për aq muaj sa unë kam pas nevojë për lek, domethënë, ka qenë ai që më është përgjigjur për lek. E pastaj kur i morëm të gjitha senjat, avash avash, duar duar, avash avash. Bravo. Ja kam larë, domethënë. Që sa mirë? Ja ta solli dhe dronin tash. Ai që më, që më futi tek serat, më shty për te serat e andej e këtej. Ka ndihmuar shumë, më ka ndryshuar, le të themi komplet atë pllakën e jetës, sa ma ka bërë të lehtë në Itali kohën kur kam qenë se si çdo emigrant që ka ato vështirësitë e veta, po por që nuk asnjëherë s'ndaloj apo të mërzitesh edhe gjithmonë Bleri për shembull, Blerin e kam pas afër atje në Sicilia. Edhe e kam që kam shumë muhabet me këta dy. Të gjithë kushërinjtë i du, po e ke parasysh që të shkon muhabeti, me këse të gjithë, të shkon një çikë muhabeti, si, si thua, me kë hapem më shumë me vlla me Gertin, thua ti, se sa me, pa, pa. si e ka ai? Donaldin. Donaldin. Hapem më shumë, ti ke vllezër, të dy ke, këta po, po, ke marrëdhënie të ndryshme. Por që ke një marrëdhënie më ndryshe, e tillë është edhe ajo, e kupton. Por, ishte si, ishte, neve kur mblidheshim, mblidheshim gjithë bashkë, atje. Ajo është kënaqësia. Edhe më pas ka ashtu, ja. Bravo, Shezania. Më bëri qefin. Hajde Sicilia. Më bëri qefin. Nuk ju përshëndes shumë për zotin. Ma keni bërë qefin jashtëzakonisht shumë sot. Se ç'është e vërteta jam në një lloj situate, ju ju më njihni shumë mirë që kur pllakosem në tilla situata, më errësohet fare. Edhe biles, Përmendu, po të ishin ata, për po, po. A kishën e shpulla. A, do ashtu, okej, ta bëjmë. Na i shpulla, na i grushta. Ndihmoj ju, mo zaçke? E, kupton, vetëm si e si. Po, e marrë vesh shumë. Po që. Shumë e bukur. Gjithsesi, disi dhe Bleri, Bleri e di që s'vjen dot, po ti disi po sportove, hipi avionit, më hajde na i prime këtu, se bën mirë. më hajde na i prime plako. Lekët e biletës, Shnojti që kur dal unë, e po më ngeli naj lek, do t'i jap, po s'më ngeli Kështu që hipi avionit nga Sicilia dhe hajde, të pres një ditë në prime. Hajde se një orë rrugë ke. Të premten nisesh, ka në orën 1 ka avion atje, e vjen këtu në Tiranë. Hajde në darkë këtu, ktheu të shtunën ik atje. Pse mos të vish? Të vish, pse ça? Sa më bëj qefi. Do këtë parë, ajo, mami që andi, mami, pa, pa, po, se i nxjerrin këto. Se i thot çunat, mhm. nuk i thot, çunat i thot. Po më nxjerrin si jo. Ça foto më kishte marrë? Foto që kam bërë në nëntor. Po kishe me vërtet si ne poç i themi kështu gjë kur është si i mbushur, e kupton? Mm. Poç i them unë një. Po ashtu isha, ashtu kam qenë edhe jam bërë ja e bërë si poç. Edhe ndonjëherë, o poç, është ndonjëherë po. kur s'kupton ose kokë forta, gdhe, diçka. Ashtu siç jam unë shumë raste. Po, është e vërtetë. Jo, po. Që? Po Erandi nuk duhet dali atje. Ku deri ku doli? Ah, që ka masa fakirit. Ha, poç, a poç, lyf. Një lyf, një poç, thot, edhe bushi për i lyf. E qorri bibës? Qorri bibës, tash, kush do bjeri qorri bibës? Kush është, kush do sjelli qorrin e bibës, tash, që e ka të famshme fare atë qorrin e bibës? DB. E kishe shkruajtur me emër aty, s'un ta thash emrin prapë se pa. Inshallah s'kanë thënë ata, au. E tha emrin kjo. E tha, po pse ti bën me iniciale, më mor o poç. Po pse ti o poç. O poç, se ti bën me iniciale. Edhe di si ka qenë gjithmonë kur unë hapa TikTokun atëherë, ka qenë gjithmonë kështu që e bën, e ke punë, e kupton. Ndërsa Blerin e kam gjaknxehtë shumë. Kështu ja. Shumë gjaknxehtë është, shumë... Shumë ho. Kam shumë të mirë për zotin. Ah, të vdesja. Nuk e di se si u jam dukur jashtë plako, por që asgjë më shumë nga ça jam jashtë, ça më njifni nuk jam këtu. Ai i lajthituri, ai Allegro, ai punëtori, ai nevriku. Po pa merak se Bleri se s'ka ndodhë ndonjë situatë në ato që kina ti. Ai ka pas gjithmonë, ai s'duron kështu për shembull. Gjithmonë ke para sikur ke flet tjetri. Ato edhe unë është, edhe mu Mu ndodhi as e shty e hajt më ta. Janë pak a shumë si janë dueli. Ne Ku po shkojnë atë? Ku po shkojnë më pyti? Plevicë, më? Ç'punë kam unë me ta? Po jo, në Plevicë kanë thënë që nuk shkohet pa lajmëruar. Po pra, po i kanë thirrë atje brenda te stall, te ah. stallon, te kaso, te dreqi çasha. Para Gjermania! Gjermania, o moj non, nuk është si për pa. Sono Cabana, Cabana, sono Cabana jam nga kjo anë. Cabana mm. da questa parte. Cabana i thon Cabana da Bana. Da Bana api, api, anën tjetër Cabana ta. Edhe ata flasin sicilian. Që. Kam harru atë sicilian. E në ka do ba më fare. Kam harru. Unë kur ika në veri, kur ika në veri që ika në Sicilia, në Genova, edhe flisja këtë, edhe ndonjëherë ashtu, më humbiste ajo, mm. edhe më thonin, kësa që se është dialekt e kupton. Po.